Tjetër lidhje të drejtë për drejtë me Shkodrën, kësaj radhe është Mirsad Rrakaj. Mirsad, të përshëndes. Ku ndodhesh? A ka nisur procesi aty dhe si po ecën? Po, atëherë në orën 8 të mëngjesit ka nisur procesi i votimit këtu në selinë e Partisë Demokratike në qendër të qytetit të Shkodrës, ku ndodhem aktualisht, ku siç dihet tashmë në garë për kreun e ri të Partisë Demokratike janë ish kreu i PD-s zoti Lulizim Basha dhe Gjergj Hani. Deri në këto momente duhet thënë se procesi ka vijuar pa probleme. Ne pak më parë kemi komunikuar dhe me kreun e Partisë Demokratike këtu në Shkodër, zotin Gjithë Detamuli, i cili në fakt ka thënë se janë rreth 1200 antarë të Partisë Demokratike të cilët kanë në drejt vote për të zgjedhur kreun e ri të kësaj force politike. Pra, çdo gjë po vjen normalisht dhe duhet thënë se nga ora 8 mëngjesit, kur ka njësur dhe procesi i votimit, pjesëmarrja duhet thënë ka qënë masive, pasi deri në të momente kanë votuar mbi 100 antarë të Partisë Demokratike, ku si që vjetë tashme numri i tyre pritet edhe të rritet në orët në vijim, teksa kreu, vetë kreu i Partisë Demokratike të në Shkodër, i ka bërë thirrje të gjithë demokratëve pa përjashtim, të cilët duhet të marrin pjesë masivisht në këtë zgjedhje, të paktën edhe në qoftë se kanë një kartë identiteti, mund të marrin pjesë të votojnë nëpërmjet mjetit të identifikimit. Çdo gjë po vjen normalisht dhe pa probleme. Mirsad, nëse ti ke informacione, sa është numri i antarëve që pritet të votojnë sot në Shkodër dhe a ka rrudhje të këtij numri nëse i referohemi të dhënave të mëparshme? Po, atëherë referuar të lëndave të mëparshme nga zgjedhjet e kaluara, siç e ka thuar dhe vetë kreu i PD-s, zoti Jamuli, në një djalë në ditën e djeshme, po ashtu edhe sot në një intervistë për mediat, nga 2200 antarë që ka patur Partia Demokratike, janë rreth 1200 antarë, ndërkohë që sipas tij pritet të votojnë diku rreth 800 ose diçka më shumë antarë të Partisë Demokratike, pra ka patur, le të themi, një tkurrje të antarëve të cilët janë larguar nga Shqipëria për në vendet e Bashkimit Evropian për shkaqe të ndryshme të tyre. Mirë, Mirsad, falenderoj për raportimin tënd. Gjatë ditës do të kemi mundësi të tjera për të ndjekur dhe për të cilë zhvillime që vijnë nga Shkodra.